Papi. Papi, kaptekur ju nuk jeton në Spërinqull. Unë e të ja shumë papi. Baba, mërzit të mami ka tre fëmijë dhe ka shumë madhe. Una marë pensionin e çunit, 23.000 lek, marë dhe një përkraje 27.000 lek, 25 kështu. Të mbaj një nën tre fëmijë, me aj sa marë unë, djetë që nuk përbalohen, nuk e ushjetë të fëmijët, si që ushjetë të gjithë. Me një fjallë sa për ti majtë gjallë. Kur të kërkon fëmija një diçka dhe nuk një plotëson, e shumë e vështirë. Mami s'ka lekë, blej. Më kam gjerë papukë. Ka patur rase që më kanë ndihmuar edhe mësuset e fëmijëve. Ato më kanë sjellë një fjalë ushqime, kopshi çunit. Edhe ata kanë bërë shumë. Ne na ndihmojnë, po ata ndihmojnë sot, po ndihmojnë nesër. Unë flenë tokë, fëmit flenë këtu. Po që bënë, ne këto kemi. Kemi shumë ftohtë. Kur bie shi, bën shumë zhurmë. Vetëm me një dhomë edhe këtu i bëjmë detyrat. Kur bie shi, futet uji sepse është llamarina me vrimë të vogla. Kam shumë ftohtë. Edhe peshi. Ata janë fëmijë, ata kanë ëndrat e veta, unë kam ato pikëllimet e mia. Mami s'mi plotëson dot gjitha ëndrat ose kushtet e mia. Unë jam shumë të keq kur shikoj mamin duke qarë sepse më dua shumë mamin. Dhe lja shkodhëm për të punur, për të siguruar bukën familjes. Kova për të gjithër punë, nuk më morën, e i vogër thamë. Kam bajtu me i fjallë, kam kërkuar punë, por nuk më japim punë sa unë nuk shof në sytë. Në një kratë e më që nuk i du sytë. Kur... Nuk shoh fëmijë që të mahaj. Ku nuk e shoh fëmijë që të rrisë gjithë tjerë, nuk e dusët. Më mirë të qërojnë. Dhe shumë e vështirë. Të shofin e në fëmijë që kur kërkojnë gjera dhe unë nuk mundem. Nuk mundem të plësoj fëmijësë. Se po të kisha një shpi, edhe nuk dhe isha këta ndisu këtu ku jam këta ndisur. Se më ka isu shumë ma shu jeta dhe nuk isha la tjenë këtë gjërë këtu me i fjalë vojtit e mija, edhe të fëmive të mija. Tire ime do ishe vetëm kjo që të më ndimojnë për të tre fëmit, ju lutem gjithve të më ndimojnë me një stre. Do t'kisha një shpi dhe gjithë tjerë
Lotra, të lutem gjithë shqiptarët të na ndihmojnë për një shtëpi. Mirë se rini. Mirë se rë. Si jeni? Si jeni? Si jeti? Sa të bukur e paska të shokun më? Se është kënë një arush? Oh, se i bukur të jam. Venetika, po dhe më thonë, këtu kalon komplet dita. Po, po. Këtu kalon gjithë dita dhe jeta ju i deri tashi. Po. Dhe më thonë, nuk u arrit kur që të mëllë i kjo pjesa këtu. Jo, jo, jo. A i ishe dhe i smurë me zmadhim zemre. Punon dhe ajë sa për të shqyrë, se nuk ishe fuqi tjetër. Ju besë e misionin e keni pa? Me kam parë. E ke pa? Pa. Dhe që ke arritë kuptosh thelbi ati e mision? Që ke kuptu për ati e mision? Që ka kënë njësia që t'kallon? Unë e kam parë dhe shpeshere dhe kam qarë që lotë dhe e njërzve të trishtuar këthe në gëzim. Kjo ka qenë ai principi dhe detyra që ne kena vënë vetes. Po. Duke pas gjithmonë parasysh që në këtë jetë jemi udhëtar. Po. Në këtë jetë kur ikim absolutisht marrim as i gjë me vete. Domethënë, po ndonjëherë njerëzit tregojnë shumë drejt shkurtë dhe shumë të ngushtë, edhe harrojnë që ka hallë, harrojnë që ka probleme. Ne ja kena vënë detyrë vetit që me thanë jo asaj pjesë shkëlqimit, asaj pjesës, si më thanë, artificiale pa. Që shetë shëqiria sot. Ne na mundu me pa këtë pjesën e artë, këtë pjesën tuj, këtë pjesën e pa shpresë, sepse në fundit edhe ju keni drejt me tu, si gjithë tjertë. Keni atë drejtën tuj, si më thanë, mos me mërdhit këtu që unë jam i veshur, dhe po mërdha se këtu jemi po thujse në rrugë. Por si se keni vënë këto, këta nuk e mulojnë dhe të zëmanë, këto jo të ngrinë zemrën, po këto të ngrinë dëshiren për me jetu, këto të bëjnë akull, nuk ke mania. Mirë ti se një farë mënyrët gjithë të vite ke arritë, si me thanë, me u ba pjesë e kësa i bujtjet. Edhe një farë mënyrët ke ra dakord me te, po nuk është drejt për këto fmi që të binë dakord me pjesën tjetër, metër tjetës tyne. Ti si nënë, si e zoja me ofru ma ti? Jo, jo. Këto janë mundësinat. Këto kanë qëllu mundësinat. Doja të kërkoja një diçka, vetëm në siguroni jetën e fëmijëve. Atëherë, kjo që thuti është një detyrë shumë madhore, që besoj askush nuk mund t'i dojnë këto të tre si që dënë zemra jote. Matë sigurë që janë me ty. Dhe, si me thanë, në praninë tane, edhe në atë që ti u thu dhe ju transmiton, harroje se mund të zëvëndsojnë kush në anën. Ma të sigurët, pra në ti thumë siguroni jetën e këtyne. Ta jetën e kanë sigurët me ty. Ne pretendojmë me bandi qka tjetër, po i vesh këpucë këtë djali, herë ne nuk i bizim kumë. Ku i ke këpucë? Brënda. Ku? Shko me rikë këpucë ti herë. Edhe arushik me rëmë vidi, se unë nuk presë shumë, e? Vrap këpucët edhe t'ikim diku. Kam shapka. Shapka? Vetëm këtë arush në e marrë me vete. Jo, dhe këte. Së mund të alem këte. A, po mirë, qika i gocës. A, shi gocës. Ta shi, mami Venetika. Po. Blerimi. Ademi. Mariana. Arushi, si e kishtë emrin? Sidi. Që avem Sidi. Arush Sidi. Po kjo joti?
Si? Meri. Oh, hey, Arusha Meri, si kur të shkon, nesa. A shu, e? Ta shi, ikim prej këtu, se këtu bje shi, këtu boke qik zhurm. Edhe na hynë ke kamerat e dëshurdojnë ato shqiptarët kur ta shofin. Ti kimi vend që ka më pak zhurm? Zemreme, ta shi mirë, Arushat dhe i marin. Tjetër gja, qas duhet me harru këtu ke shpia, që ta marin me vete? Merë fotën e babit shpirt. Merët e dora. Merët e dora zemër, se s'mun ta lam fotën e babit këtu. Qa ka mund të brënda? Makinë. Këtu ka makinë? Se zë makinën të mu zemër? Makina për të hapë, qa do? Me qa ndizet makina? Si. Qelës, këtë e gjete. Hajtë ta shohim ose të brënda. Këtu, trokit tre herë këtu. Pap, pap, pap. Oh. Jo, qelës, si e ka këtu po? Si e ka qelës makine? Po këtu po, qa thu ka? Na me rëket dorë herë, provoje. O shpia ju i zug. O shpia ju te. Ku do vendosim fotën e babit? Shpia jote sot e tutje do të jetë këtu. Edhe ju falem. Faleminderit shumë. Allahu ja shpërblet për mirë inshallah. Jo ne, po gjithë shqiptarëve që gjithë shqiptarëve realisht në këto 4 sezone, unë nuk e kujtoj se sa numri i shpijave që është dhënë, që është dhuru. Po. Se realisht ti e meriton për vujtet që i ke kalu. Këto e meritojnë sepse janë të tre akoma të vegjël dhe të pafuqishëm për me bën diçka për jetën e tyre. Nuk mund të rrishin këto kurse si në ato kushte. Kështu e duhet ti, zemra ime. Shë sa të bukur ore, që e pas keni. Forca. Po trasim edhe vllajin, shko thirr edhe vllajin here. Vrap. Hajde. Ademo, të është i zemër, se ti je ma i vogli, kështu ti je ma në kërkim ti. Deli herë nga kërkot, që mund të ketë në gjatë tjetër këtu?
Shifir kontrollo. Është dita më e lumtur për mua, se më janë siguruar fëmit, Allahu ja shpërblef gjithë shqiptarve, Ervis Naçit, Fatmës, edhe kushdo që ka kthyer syt për tek ne, Allahu ja shpërblef. Edhe Zoti Sidrit Belerit, gjithë ta që kanë ardhur sot. Sot më keni bërë dhuratën më të shtrenjtë të jetës time. Edhe ne të falenderojmë ty për durimin që ke pasë. Gjithë të kohë, sidomos mas kohë që kemi e vetme, që këtyre fëmijëve ju ke dhuru mirësi, këtyre fëmijëve edhe në të ardhme ndojmë sosh me kuptu qa është e mirë dhe qa është e keqja, që mos në pa mundësia ose në askamja që tash ne umunume me a hek një pjesë madhe, mos të rëshasin në të rrugë që nuk duhet me rëshit një fëmijë, sidomos në të kohë që po kalujmë që nuk janë të kolajta. Inshallah, kjo ka kënë një datë, një kufi që doj harroni ato të këqija bashkë me këty, doj harroni vujtjet dhe do filloni një jetë më të mirë një jetë që do sjellë gëzim për ty dhe për fëmit. Inshallah. Atëherë, ju themi gjithë shqiptarve, faleminderit!